Ti shkruan Teresina? Shkruan? Tani jo, jo. Atëre kur isha në gjimnaz, okay, e pak në universitet, po jo nuk shkruaj. Po më zënë njërë, frymëzimit për një gjë kështu spontane si kjo sot mia. Po dukesh që mund të shkruash, që mund të flasësh. Është e dukshme, është e dukshme. Gjithashtu Gjulia Tërsia është e ke merituar Gjulia Tërsin. Më kujtuat një aktivitet, unë para disa vite, isha mësuese vullnetare gjuhës shqipe. Në Greqi, po, pranë Federatës së Shoqatave Shqiptare në Greqi. Isha te Federata 2 vjet. Ka shumë shkolla shqipe këtu. Shkolla që funksionojnë me të njëjtin në të njëjtin sistem vullnetarisht. Vullnetarisht. Vullnetarisht, po, vullnetarisht. Ka shumë mësues vullnetar. Pati bërë fet, atëherë federata, pati bërë një aktivitet për shenjtërimin e Nën Terezës. Kanë kaluar goxha vite. Patëm ftuar edhe grek, edhe nga institucionet lokale, edhe nga ambasada jonë, edhe shqiptar, ishim goxha, ishte një aktivitet shumë i bukur. Me sa më kujtohet, kishim ftuar edhe kreun e kishës katolike këtu, në Greqi. Kur pola dhe mbajta një fjalim, dhe ta temi, edhe në Shqip, edhe në Greqisht, edhe në punë të më tha, zëpizotria, priti më tha, në pletë në bryshe një mësuese. Pletë në bryshe. Në shumë bukur, taj, përqeve shumë. Për në Terezë, pola, për në Terezë. Pa tjetër, edhe une e ndjej që ju flisni ndryshe. Sa mirë që keni bërë dhe mësuesa vullnetare, do më thënë e gjenit kohën dhe jepni mësim fëmijëve. Unë vetëm 2 vjet isha, ka shumë mësuese vullnetare ku, që kanë vite dhe vite që kontribuajnë. Librat Shqipi marin nga ambasada. Shë ambasada që ju siguron libra? Tu është dhe roli ambasadës, sërish. Dhe mësueset kanë vullnetare. Ka goxha, në shkolla. Shteti nuk hap shkolla, në mos shkolla lëndë, si me thënë. Shumë shkolla shqipe funksionojnë në lokalet e shkollave publike greke. Greke, më thënë ata të lejojnë që ti të bësh mësim. Po, vullnetarisht. Po nuk të japin mësusin, nuk e paguajnë. Jo, kjo. Në fakt, nuk është normale, do duhet të paguanin, tani shqiptarët drejt që e mori e meritojnë këtë gjë. Të paguat që fëmijët e tyre të mësojnë Shqip. Të paguat shteti grek. Të duhet të bëj shteti shqiptar, një jo për shteti grek, sepse edhe shteti grek për fëmijët grek që janë jashtë Shqipërisë, ndërkohë mësues shqiptar. Si, për fëmijët e për shembull që janë ta zëm në Amerikë, ndërkohë mësues grek atje, i paguan? Nuk e di në cilat vënde ta mamë dërgojnë, nuk e besojnë Amerikë. Në Amerikë ndo shta funksionon të kundryshë, po di që në shumë shtete europiane, dërgojnë në shtetë të tëre. Këtë kam vërre, së fundmi, dhe më dhe në ka një loj promovimi të jashtë zakonshëm të ushqimeve tona, të traditave, dhe më dhe ne bëhemi me vëndet të uaj e flasim, nuk bëhen Ministri Arsimi diçka për Shqipe në kuptimin institucional të gjës. Dhe duhet bërë pa tjetër. Do shta është në bisetë e sipër, në studime sipër, unë besoj se ka për të bërë.